Agora, Jorik! Adamı zafer ey! Hayda buyur! Të nderuar shikues të Radio Televizionit Podgurit, të nderuar miq të emisionit Për të Gjithë Nga Pak, mirë se po takohemi në emisionin e radhës, si zakonisht me traditat dhe dukët dhe zakonet tona, të cilat me të vërtet janë të pazavendësueshme dhe janë të shumta. Kështu që në emisionin tonë do të mendohem gjithmonë, ju kam thënë që t'ju sjellim vlera dhe do të ketë një cikël të emisionëve që do të sjellim ato traditat tamam të vjetra shqiptare. Nga pritja deri te sofra, te pyetja nga zoti i shtëpisë për mysafirët e tjerë të tjerë, siç përshihni, gjitha këto do të mundohem të konservojmë dhe të regjistrojmë me syrin e kamerës dhe të mbeten për gjeneratat që vijnë, që me të vërtetë dukë zakonet dhe traditat tona kanë qenë shumë të pasura. Oda shqiptare është një odë që më shumë i kanë thonë oda shkollë, sepse këtu kemi mësuar fjalët e mençura. Këtu kemi pa çdo gjë e bukur, si qoftë nga folklori, qoftë nga të gjitha ato që bëhen në parodat tona, ne do të mundohem të elaborojmë dhe shpresoj që do të jenë të gjitha ato që ju do t'ju pëlqejnë. Po shpresojmë që do t'ju pëlqejnë. Sot, miq të nderuar, jemi në fshatin Muzhovin në Odën e Rex Arifajt. Duke falënderuar shumë mikun e kësaj shtëpie, dhënrin e kësaj shtëpie, zotëri Halit Rugovën, i cili ishte një organizator i mirë i kësaj neje, e falenderojmë edhe zotin e shtëpisë që na hapi derën dhe na mundsoi që këtë emision ta realizojmë këtu. Mas Rexhës, kënd du ta falenderoj më shumë se sa Isu Berishën me shok, i cili sonte është në mesin tonë. Isu Berisha është një mik im i vjetër me cilin kemi këndu dhe këto oda i kemi kalu pothuajse në çdo cep të Kosovës dhe me zërin tonë jemi munduar që gjithë mysafirët në Odë qofshin ata krushq apo njerëz të nejës e lirë që t'ju afrojmë këngë sa më të bukura dhe më hëmë t'i lojmë të knoqën edhe këtë shpresoj që ja kemi arrit. Isu fison të këtu me ne dhe për momentin dhe t'a zhvillojmë një intervjist shkurt me mikun tim sepse unë do shta di dhe që ka me pyti Isufin sepse Isu Berisha nuk është mon një emen enigmatik për mbar kombin shqiptar por është një rapsod i spikator në mesin, apo si thujem na në safin e par të rapsodve që me të vërtet ka bërë mrekullira me zërin e ti dhe këngët e ti në janë shumë të ndëgjushme në opinionin tonë. I ndëruar Isu Berisha, thujem i mirë se erdhe në Odën e
burra u këtu në një fshat shumë emblematik, do të shojmë ma vëmë sa është emblematik, në fshatin Muzhovin. Mirë se u gjetë e misvet, faleminderit për pritjen, për respektin, edhe një herit unë të uroj për këtë evenement, këtë mision tonën që i ke marrë të prifte e mbara me të vepërgurin, dhash Zoti që ti të realizosh ato që ka posinon. Shumë faleminderit Yusuf, unë çdo herë po e them, vetëm me miqë me shok njëri mund të arrijë suksese dhe mund të jetë i suksesshëm. Kështu që kur jam në mesin e ju kështu, pra nuk mendoj që do të na mungojnë sukseset. Edhe unë besoj që jo. Unë me pak fjalë, po du kështu me të falenderu një aspekt. Ti ke qenë edhe në mediume tjera ke punu edhe tani ma këtu në këtë mediumin tuaj personal, unë të përgëzaj. Shumë fëndi. Edhe lutën që të prinë e mora, edhe të keshë suksese, çdo herë të korësh suksese. Je merituar për këta, ja ke po hizmetin. Fëndi shumë. Sikur si e qekë edhe për para, jemi në skenë Bukur do vite, unë edhe ti, edhe këta kolegë tonë, tu që i kemë prezent, po ne jemi pak matë vjetër, andaj këta nuk nashojmë për të modhe që përthojmë ne, po unë i përfshinë përgjësi edhe brezat e ri, sepse jeta po jetën brezat e ri. Unë uroj që gjenerat pas gjeneratet i kujtojnë këto, folklori është baza, bazamenti i krejt muzikës shqiptare është folklori. Unë uroj që të rritë tanë, mos t'i largohen folklorit, po t'jenë aty ku është baza, unë ty të përgëzaj për këto që ka përban ti për rinin edhe për t'rritë këtyn e trevave. Faleminderit shumë, Yusuf, faleminderit për këto fjalë të mira dhe për këto urime dhe shpresojmë që fjalët tua t'i realizojmë edhe ne me misionin tonë deri në fund. Por edhe unë për lidhna me ty, Yusuf, nëse do të një shtëpi pa themel nuk mund të qëndrej. Mas pari që i të themeli, pastaj ndërtohet çfarë do objekti. Kështu që ti e thash shumë bukur, unë mendoj se folklori shqiptar edhe tradita, dukës dhe zakonet shqiptare janë themeli i çdo gjëje të bukur në artin tonë. Jo që për e thamë unë për flasë, gjdo herë për njës nga për vetë vetës, ato që ka mu në flanë, shpirët e në zemër, unë e di që folklori është baza e kulturës shqiptare, edhe atër s'kem ku me shkuna, për bazamentit. Pa tjetë. E dharë zoti, për e thamë, na kem breza shumë tartë, kem breza të mirë, djemë të mirë që janë të shku mare mirë, edhe për edujnë folklorin, e unë vëraj që gjenerat pa gjeneratet të vetëm të kultivojnë, që po thamë me anashkalu edhe zhondrë tjera, bravo. Mirë po folklori me qenë temeli, bazamenti identifikusi. E dhash zoti që të shkoj deri në fund marë e mirë, e ty të prifte marë. Shumë faleminderit. Të ndëruar miqtë të emisionit për të gjithë nga pak dhe ju shikues të radio televizionit Podguri. Unë e mduhet pa tjetër që të refejhëm se si jëmë njofë mas pari me të madhën i subverisha që i kemë sënë të këtu. Ishim shumë të ri edhe natë për judhë, me të vërtet ishin disa këngëtarë para neve, që shpesher dosmat në i meshin ata dhe ato që ka jetëshin në jetëshin neve pak matë ri. Kështu që unë në një periudhë kom qenë si fisë harmonikist dhe violinist zesh, dhe më honi kom përcjellë këngëtarët, pavarësisht që kom ditë me kënu, për nuk isha në skenë, kështu që u dashke ishim studenta, na vyshin parët, edhe vjen një djallë i bukur sa nuk e di më thash me sy pe plasi. Edhe mu afru, tha, bacis me demaj, tha, unë jam Recep Halitaj, tha i bi violinës. A që i ri, 2-13 vjetë me sa abdikun, tha shani basa, jem su miro, hes, tha po, tha po, sante, tha jem, tha një darsëm, e kem grupin, tha po, jem pa harmonikist. Tha po, vjen me harmonik, sante, me neve, është një farisu berisha, kënëna. Haj, tha shi su, masi me ta pashku me atat mëjt, shkoj me do tjerë, edhe shku me një darsëm, dikun që atje ka lugu i baronit, jemi konë nëse nuk ga bëj, u edhe mon dhe darsëm, e mon dhe haj, me det, thash marë, thujnë gjon këta far djelsh, aknuj në isana mësë për mjetë këjtë dosma me knu, nëse unë disha me knu, po që që njoftë nësisha.
Qa me po, kuri morëm të veglandorën e meta maj dëpti, aty pikejt këtë në meta instrumentisti maj dëpë vasalit. Atë violina i djali ri 12 vjetë, thash, jo mirë o, po thash, pe qëtë në tukë të iro. I su Berisha me një qifte me sharki për mduket, edhe me këtë zonë kërën dhe gjova besoni unë e lëshova harmonike në ushtonga. Unë e një kuaj e me të i këshyrë këta që ka përbojnë kështu. Tre talenta nuk është taku zoti, ku në Kosovë me gjithë kisha po, ma talenta s'kisha po. Atëherë edhe unë e basalit me ta u kopa me harmonik, sepse unë majshin këta. Po ka daldole, u bom një grupi mirë, edhe dikun për një 4-5 vite rodha, zi nuk kemi ndohë kur. Duhet ju përkujtoj edhe diçka të ndërrua shiku, sa shumë interesant. Kur Milaim Ilmi Goshi, ja? Ilmi Goshi martën të dikon shtepin e ti dhe ata dy rapsët, Ilmija dhe Tahiri, shumë rapsët mirë të njoftën edhe këshin thirë krejt rapsët në odën e tyne. U odë e mon dhe dosën me mon dhe mon më zvet, dhe unë i sufi me grupe me rëzjepin me meti ishim një dosën tjetër. Po arrim me kryt dosën atje, më arme në zonë dhe pak atje. Edhe du të përkujtoj të modhën dhe të pa vdekshme dhe të pa arrushme në Sman Sefen, i cili ishte në Adorsën, po thuj se njoni për kënktorve ma, aty më thonë ma kryesori, edhe Gani Osmoni ka qenë të cilën e përshëndetim me fizharmonik, një grupë nuk e di ma qysh ma nëryshe. I kompletum edhe si a kemi njës vallën e parë, në ka thonë nalë në pak. Zdia ke harruti se. Tha krej që ka i një ungjën këtu që i pëknëni, tha jepja një tha shpinën, tha atje pështet, no? Tha që kja dosëm du të mu përfundu, tha me që ta burra, nuk në lami lëshu vegle dhe në fund dosëm, ishte knasi për neve se ishim tri, e ma në dhona që përparsi, ose më nëse e fa të më honë, ishte për neve shumë knasi. Si në honë edhe bashkëtëri, zmet, po kuna i ty në po? Jo, ko gjatëri jemi konë. Kuna i ty në po? Ndi konë i suf 25 vjetë si kem posë. Jo, ko gjatëri. I suf, une dej këtu ku të moj me anune, të më honë folë, anë i farë folë me një rëzime se si ke fillu me këndu me mu. Po një kësha dorë shdejshë aty, cilat jo njësje tua të parat, kush jënë frimzimi i ti pari, cilë të rapsët ke bashkunu mas shumë ti, cilë ti manë, me nëjqit emna në ty në këtu, sepse nga emisioni kalumë në dullën shumë rapsët, që jëmi gëzumë, që nuk i këshim pa njohët për Mustafa Romë, nëjë të rëgëja të emna dhe sëtë, dhe më thonë është e mira që opinioni kanë dëgju. Kështu që na, më interesën, sakë që shke fillu, më morë me fëllurin të në pasur. Smet, unë e dëmira shkurt, se është histori shumë e gjatë. Unë në skenë jam, edin edhe ti përfësysht, ashtë i kemë thuja gati vitet e njajta. Jam dikun që 45 vite në skenë, edhe kom kalu në për shumë svida, me shumë këngëtarë. Po, fillimi imi hershëm, ka qenë si fillestar vetja kom njës me shku, si i ri e kom pas një zonë shumë karakteristik. Për opinionin o konë, ashtu tash, unë përdojnë... Mune e kom thonë pakon këtë zonë jë është ma karakteristik unë të rrët shqiptare, që se ko kërkush, që ashtu? Edhe, me një sharki, jëmë gënarë bashkë në komunët i Stogut, pikërisht, edhe dikun, në atë ku jëmë konë dikun 13 vjetë, si kom pas 13 vjetë. Tash, me folë njeri edhe duhet me folë gjithdoherë realitetin, po e flasë realitetin ato që ka o konë, atëherë në atë kohë, dikun 2-13 kongë i kom ditë krejtë, po me që do kongë, me që atë zonë karakteristikë që i kom pasë, i kalojshë shumë dashme edhe së shumë merë këtë fordëvesh, po... E, fillimi imi hershëm është qaja, me kongëtarë që jonë konë pak ma të njofshëm, i përmenet i pare, për me shku me kongëtarë ma të mlaj që jenë konë që i ka njohë pak ona rafshi i Dukagjinit e i Kosovës është konë të Ergashi edhe Ilmi Goshi. Me ta kem shku dikun një 4-15 vite. Mandej me shumë kontakte. Me shumë me këta është që i ke fillu me karierën. Me ta adin karierën kështu që për me na njohë dikush që kush jem edhe që ato vitet e 80, atëherë jem konë bukur në formë. Shumë e vërtet. Pe i grupe, dikon 5-6 grupe që jem konë Kosovë, Bajrushi,
Barashi, Augustini, Rifati, ne edhe ne se ka pas grupe ball, po ta që ka njohë është e vërtet piketun. Edhe kështu. Masanej PB shkurt se është shumë gat e s'du më të marku as ty as shokve. E kom pas një karrierë të vëshme me këngëtar cilësor të mirë. Unë kom thonë çdo herë, edhe po e tham edhe sonte. Ndo është ta dikun ma, dikush ma zemë për të madhe, po mu si Isof, çdo herë më ka pëlqy vlera. Jo anti-vlera, po vlera. Edhe kom këshyrë çdo herë, sikur nga ona muzikore, po ashtu edhe e solo këndimit, kom këshyrë me pas vlerë. Qatë muzikë që të bëjë me bo original që shduhet, edhe qatë solo këndim me bo mirë, po me bo original. Edhe dhe dikuja kem arrit. Patjet. Unë po thamë ashtu e ka vlerësu edhe edhe opinion. Ashtu, si, edhe, ka deshtë Allahu, ka deshtë Allahu, se unë jam edhe besimtar i fort, sakt. E adhuroj Allahu edhe besoj në ta, dejnë pa funësi. Kom pas fatin që çdo herë jam zatit në grupe se cila ma mirë se shoqe. Masi jem nda me të ndjerin, me Metalitin, me Rxepin, me Juve, masa ne kom pas një aferë diku një 7 vite me Hajdar Kuqin, Bashkim Avdylin edhe Shaba Kastratin. Një grupë shumë i mirë. Jem konë një grupë shumë i mirë për një 7 vite. Ma ndej prapë, jem bo me Mehmetin e me këta, e kem pas një grupë. Pej mas luftës e knena, zeqen edhe me këta djemë edhe mos s'kena lujtë. E kom gjithë vetën me këta, edhe këta po mdoket me mu. Unë jam i knaqën me këta, këta me mu se di. Edhe janë ato vitet, Ismet, kur kem kalu, unë ti, Mehmeti, Rexhepi, Ganija, e kone kem pas tjetër. Ato s'harrohen. Në vitet tarta. Janë vitet parë, rrushme, unë bile bashkë pramë që aty e kishë qitë dikush atë kongën e ku më dhem zemrë, ku më dhem shpirti. Aty shkëndurë. E, po thëmë qërë që ka dhe më thonë. Shumë e vërtisë. Vitet fillë në vitin 2000 e o konë. E janë dësene që folklori e tha edhe ti, folklori ka qenë për ne shkollë, Oda ka qenë shkollë për neve. Shumë e vërtet. Në vitet e hershme, po unë besoj që gjeneratat e reja kanë nisë me kultivu prapë folklorin. Edhe shumë mirë. Sepse ajo është sen që po shifet. E unë besoj që edhe me këtë emision tonin shumë të vlefshëm, ty të prifte mara, brezat që vinë edhe artistet që vinë në këtë skenë, pa mbarësisht këtu apo kudo që bëhet, kanë ku më ardhë e kanë ku shka më regjistru edhe në mediumin tani cilësor, unë besoj që ka me konë shumë cilësor, sepse ti din vlerën, shumë vëmëndytës, din medalu vlerën e din qka është mirë edhe kur është keqë. Andaj, unë të falenderoj për ftesën që na ki bo, mu e Bujarit e Edit e Zeqës, edhe këty në djemëve kënjena me Dajire, edhe të prifte mbara. Shumë falenderit, shumë falenderit. Të ndëruar shikus është kë Isuf Berisha. Me pak fjallë se me folë për karjerën Isufit duhet ndështë ta një emisioni tërë, vetëm me folë, por Isufin e falenderojmë shumë. Që në refej këto fjallë e du të thamë dhe diska për mas lufte me Isufin. Ashtë një njeri shumë i madhë që me të vërtet ati du t'ja kushtoj me një emision Enkaz. Ashtë një Hasan Kulludra, i cili ka dhonë shumë fëllurit tonë shqiptar e përshëndes familë në Hasan Kulludrës ku dhe që janë. I falenderoj djelët e tyne që gjithdo herën na kanë respektu edhe mas dhejke se basit Hasan, por për herët parë mas lufte në boni bashkë Hasan Kulludra për me bo një video incizim mas lufte. Kër i kom pa dikun një natë një mi kaseta në Shqipia mon, në okon atër, thash ku kë kim bu prall, që s'ka mu shita as një, thë isha zesha, po din, pa vasir që na këshim bo një material të mirë.
Edhe kur përshkuaj mas një dy dite me bleta, shune përshkuaj me monja për vetë, tha jesko, thash, ka jesko. Ka qenë një vide gjerim, i mas luftes, ku për herë të parë në Kosovë, kem knu kongën në Sërshatrit, unë i Suberisha me Metaliti. E mas njeve kanë knu tjerë, ndërsa Shqipëri e kanë knu Kuksiri. Kangën e legendës e gjallë në Sërshatrit për luftetarit e liris të qmuar të kësa jone, dhe kështu pra bashkëpunimi me Isufrin nuk ka mungu kur, por jeta që e mboj ka batica dhe zbaticat e veta. Të ndëruar me që të radio televizionit për të guri, të ndëruar shikus të emisionit për të gjithë nga pak, po këthejmë në intervjist në radhës. Edhe njëre falenderojmë familjen Arifaj që qeli dherën dhe sonë të jemi në odën e ty në pikrisht bashkimin, në këso e radhe falenderojmë shumë për pritjen dhe për gjitha, si së pëdim mo, fjallës për kemë për bujarin e ti dhe për mikpritjen e ti. E kemi Zëqir Delin, një violinist i shkëllqyshëm, një violinist që lëmë grupët që e kanë, sepse me të vërtet violina është instrument, masë një vetë është pak instrument edhe i zashëm. Gjitha ta që thujnë nuk ka perë dhe violina, që është pja në zani notat e. Pikrisht ajo është që e bënë violinistin pak onë i talentumë më problemi i ratë violinë, sepse duhet me onë të veshit me gjithë notën edhe gishtat e kanë pozicionin të asisoj, shtu që Zëqir Delia mirë se e në emisionin tonë. Mirë se të kemë gjithë proces mërtë. Për më njësë për aftes, për më ndrujme edhe këta burra, si në kanarë, edhe na si foli edhe vetë, në për këto dhe tona, na që rinicit moshtash, na kem kalu, edhe pi kalu e me kuhën, nuk na kam hetje të rëzion, vetëm si me qëtu sene, na jemi, të na hetje jemi rritë, jemi rëqyni, për roda, mësime, kem një fjallë të mira, kem nejtë me burra, shumë të mesëm të mirë, kalon historinat mira, e famdejt edhe përftes, si na kiftu, është nësi, është nësi. Inderuar Zëqir Delijaj, edhe i herë të falenderoj që je këtu në mesin tonë edhe për fjallë të mira të falenderoj. Deshta me ditë se gjdo muzicient, gjdo këngëtar, gjdo muzikant e ka një karjerë, pa kalu në për një rrugë nuk mundet marrë dhe të sukseset ose me pas një të arritur të sukseshme. Pika të shkurta me kënë ke bashkëpunu ma shumë pe i këngëtarve, cili është nështë që të kalonë ma shumë për shtypje, diçka që në për gjitha dasma që i ke kalonë në për uve, dhe qka më nëshme në thonë ma interesant se ka ndodhit ndryshme që ndodhë në dasmë gjithë shka. Kështë që këshim dash nga goja ju të Zëqir me ndëgjuë një gjithë të ti. Po të rejsmet, me thonë dërë tjetë nisha bërgjesi i ri dhe qka me thonë, të ashtë jetë mjënë të rnu rrugës në prabore, se në dhe baba i ndjeri ishku ma bu më rakë edhe ma kërfa ble një harmonik. Dhe harmonika që ma dhe ronë që unë i rije, ju me mundi edhe me... Me svojit? Jo. Jo dhe së mundi akur gjithë diqka me bu, po mirë, po me thonë dërtetën, kërë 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 panisë me kënu, më kërë padonë si të në jetë të rola dhe vjedinës dhe qërë si me gojë. A tërë baba kërë padonë mërë kë, tuk si përpon që është të edhe me gojë, edhe për lunë me durë, Ko marak në vjetë pa. Nështë ta ko aprije. Edhe me valla pa ta marë, kam leja të një violin, vetë për vetë vetë që ashtu që akum ditë që shë kumujt, se më theme me kumëtar, vëca i smet me thonë dërtjetëm, ata si jonë sët, gjalla ata dhe din, jonë bindë se kom marë pjesë me shumë kumëtarë. Se na, Vilenistat, apo unikoshat, i nëzën puna, e dina me zetëkan, me zetëkan. Vje momenti, a, e tash me i me rëmë, tash në mujve dhe me rëmë, po mësë me shkun është apo. Ka njerë më nëshë me honë, ku më pas ka të zonë këllëkovgja. Me gjithë, e, për mësë më rëmë ti, për mësë luftë, si foli, edhe i sufi, ma heret, jem regullesht, këtë kohën, jem i sufi. E, me këta, shokët e me këto. Ju lëmët, ju lëmët.
Të ndërruar shikus, për i kthejem prapë në emision, shpresoj se përkaleni mirë me emisionin tonë për të gjithë nga pak, këtu në Odën e Arifej në Mozhëvin, të Istogut, dhe gjithë ju të ndërruar shikus që përna shikoni për herë të parë. Mos harroni që faqen e Radio Televizionit Podguri ta pëlqeni. Mos harroni të bëni edhe subscribe në YouTube, kështu që të keni mundësi që të gjitha emisionet të gjeni në YouTube edhe në faqen tonë të Facebook-u dhe në të gjitha rrjetet sociale. Nëse na pëlqeni faqet tona, gjithmonë do të jeni me ne. Kështu që mos hezitoni dhe pëlqeni faqen e Radio Televizionit Podguri sepse nuk do të pendoheni. Të nderuar shikues këtu në Odën e Burrave, po flasim edhe me një këngëtar të mrekullueshëm, që me të vërtet zëri i tij është zë bilbili, nuk i them ndryshe pas kështu. E kemi edhe të nderuarin Bojar Berisha këtu në mesin ton, që po e ndëgjoni zërin e tij çdo herë bashkë me Isu Berishën, me Hedin edhe me Zëshir Ndelin, shpresoj që ju pëlqen shumë. I nderuari Bojar Berisha, mirë se erdhe në Odën e Istogut këtu, në Mozhëvina, edhe qka kim nga thonë diqka, si pëndihesh në mesin tonë këtu, edhe më nga tërgu diqka për karierën tonë muzikore, ndërgore Bojar. Mirë së gjitha, Isme Dema, ju falenderoj për ftesën, falenderoj për këta burrat që në kanë pritë, si në tradita shqiptare që janë, për karierën teme, kemë fillu që tash pethojnë tash tantat në trejnë moshën në një njës po, ka dirë zote unë e trashegoj muzikën e me shtata faqe që e trashegoj muzikën. E, kjo është e mira. E, me mi gjallare, me vlabe, sa e të nëshetë të dalë ka pak a pak, po falimnejë shusi gjithë i falenderoj, kur hetojnë që dyko shetje vëllaj i kongëtare, jo i muzikante, na kanë thirë, na kanë ftuar me shumë grupe kemi bërë muzikë, kemi këngë bashkë. E falenderoj shumë shoqërinë, gjithë ata që më kanë thirë. Atëherë jem taku edhe me Isufin. Bukur do vitet mëdha janë bën bashkë me ta. Si më dëmo hiç pe asaj ditë që jem taku me ta. E me shumë grupe të tjera mes të harroj mi falenderu Qazim Gjocin, Avni Gashin, edhe me ta jem thuaj si të pandashëm e me shumë kontar të tjerë. Besa edhe me ty, Isme Dema. Pa tjetër. E na jem cilin një mënyrë të hapon me të gjithë. Bashkëpunim me se cilin, po, si grupe, ta manë kështu mi veqo, jem me Isufin, po edhe me ata kolegë tjerë, qështu. Lumë të goja, ne kolegë të tri përmene Qazën edhe Avnini, përshëndesim dhe shpesojmë që shpejti dhe t'i kemi në një emision në këtë format, sepse ne dhe të levizim në përshukë në për kolegë, pëse ja, dhe bëjmë matë mirën të mundshme për opinionin dhe shikusit tonë. A ki i kajtë në fund me thonë diqka, me përshëndet dikon, Bujan? A petë më thonë, i përshëndes juve, i përshëndes të gjithë teleshikusit dhe emisionit, ka do që janë shqiptarë, i përshëndesim, falimnerës për i tyne, ata janë që na mojnë gjallë edhe na kanë rritë vlerën këtë ditë sot ku jemë. I falimnerës të gjithë. Shumë vëndet, Bujar Berisha. O mulli për djerë, mulli sofrë kështu, binali, hadeni, hadeni. Thank you.
Oh, my.
zoti më i sugurisëm. Yeah.
O të rritë njera, o halë të rëgova. O mi e se u ka pëjmë ove zotë. A e një mërzit o e së Berisha. O bërë se të zotë të vlasht. Mi e se u ka për... Amen, isha Allah gjithë mund zbashku, me shësni e me dasha mirë. Amen. Bërë e këmë. Shazët e këtë djali letë. Pritje, për respekte, e për që përna bon shiret këtu. Po mundona me edhe në atë kacikun ta me bukës e diska që notat tona pashon e kompota vjetit, notat tona në kontradit kjo me prit mikun e dashamirin e kjo kontradit e ju në qaj, buka, sofra, kong, kapuqat, letra, gjëllujt edhe një farë, se zdia a rrësit e ka ona juve, ishte në nërgove lujt me shti shodhen e mjetë konve, e rreshin besanje dhe stopirshin. Si për hajgore? Si për hajgore, vi që apo i shirfoqit kuqë. Po shra zote, po krejt. E konë të sane që jem, si, qyre, e ka posë, nështë ta, jetesa s'ka qenë që kësot luksuze. Po më të vërtet ka qenë një harmoni në mesvete që shoti jam i ka posë dikun 1250 shtëpi komplet me serbe, me bosnjake, me neve. Mi që tash përfoli për valo e për janë ishem krymë 40 njerë së krymë po dhe mi që këtë rrëtë plovë i krymë brësht, koti me cacim. Mirë. Pej brëshve e dejti kërkur, së bëmë sobë të shkutin në një të kaarë, së Berisha mullet. E kapuqa, e letra, e lope, e flesri... E buqukën me mulla, me orra. E besa me ftoj, e me tanë në këdhinat, e përse zote në kur një shërët, e dhe tonë, dërshim të afonë që gjëshurët në të në mirë, edhe një lezet, edhe dosat kër i kemi bërë. Të janë tradita shëfullore. Tona. Qysh me i harru tona? Unë në po thonë... Tradita që si ka... Qysi... Jësh, lakmina ka posë... Lakmina ka posë, për dalë jashtë Evropa, vishë Evropa në këvojë lakmina. Edhe keni posë në një qërë. Unë përfoli për do vitë të heshme. Punëtorë tonë, që kanë shku në përëndim, kur tita edhe leje me dalë jashtë
Jënë vlesu në parendetë dhe punëtorë, matënje, matënëshë. S'kam shef kur gjo pe asë kërkund, se s'kan vjetë, s'kan bo kur gjo iqë. Edhe jënë kërë shërët? Nuk kërë po shërët. Jënë kërë, jënë, unë këto me plotë, guet e thëmë, jënë kërë vlesu në pe i Gjermande, pe i Francesve, pe i Italianve, ku ka posë në parendetë. Ta është tjetër kongë, Pra u kërthojmë gërbetqarë, tjetër kongë, se ta është me njësë ma shkollu, ma civilizuar, ma... Jëmë do senë, do vejba që me bënë me jërë, se tra ditë në tërë, qërës vizroni e ka veshën e vetë, e ka... Na i thëmë shamë fylde të kavolën, a e ka atë fylde në vetë të kavolën, 4 metra e ka është i marë. Kuri vjena e sonja, ma dërnë me ndëgju i sovë, se me takon... A i kemi? E, ma e dërnë me ndëgju ato, a i vasi sovë, ti vasi smet, është i gotë, e atje i këthym, e bire në kote i kote, si kur na mizhnisa që një kjo, jo mizhnisa për kjo culla, pa jo është e gotë, pa i këthym e nërë. Instrument tradicional. Tradicional i tyne, edhe tash bonë ata 6-7 rrënë, kur bonë 6-7 rrënë, një maj ardhë, një maj trarë, tjema të, Interesantë shumë ndihjua. Edhe kanë veshën ty në shamull kuq. I kanë ata kuq në bar kur i bojnë. Po. Karnavali kur i bojnë, ta na këto veshin me tonë veshat e fytyrës. Kuq e bar, se çdo tjetër mi po me ato kapuçat mirë. Ne kem traditën më të mirë. Më mirë në dynjë që ekziston. Ne ulë spital ja. Vesh kontore më më. Ne po si. Ne kanë lakmu. Nuk ka. Në kanë lakmu shumë veshën të ukërë. Shohet edhe brezat që rinë e kultivojnë e të rështikojnë brez pas brez. Po i shohet. Rocalit, të rritë njëra, në breqet zotë i dhashtë, të zotë i të kononkët të miqvetu. Aminjore. Gjithmonë një ashtë në përgzime, se për para u da ka pasë dhe pleqë. E, tash për të regojnë një mujë lushin, e keni një gjithë edhe e ka dhe libren edhe du të mi dhonë ma shumë publicitet t'i burri që ka qenë i burri meqëm. Edhe isha një dasu me grupë që shtu ma të grupin tem t'u knu bashkë të lështë ati e ishim. Edhe një student për dëmengunë zbacin mui. Tha bacin mui, a di më më kalzu diqka. E i vikeran mi thonë, a di më më kalzu. Tha haj mërë bacaj, bacin mui, tha më se veta dim. Bacin mui veta apritan, se bacin mui e bashkë. Bërë që ka kumla, mulla, dorda, kështë që ta na i diju, na di në më honë, edhe ja ka dhonë edhe përgjezë nga përshen, mire me meseli, kështu ta mënë, kështu që uoda tona me të vërtet kanë pas fjallë, kanë pas, ta na të mirat i kanë pas. Edhe na sonë të një farfur me në miniatur, e kemi elaboru uodën tonë bashkë mirë, shqyrë që halë këtu uoda për uën, kështu që të ndërua shqipus të radio televizionit për të guri. Shpresoj që një datë knoqër, me këtë emision shumë tradicional, e kemi bo pa protokoll, se kom thonë emisionet e mija gjithmonë një të leshme ato autentike, jo me cenzura, jo me ato shminkat ose tjera që i bojnë emisionet, kështu që shpresoj që keni kalu bukur me dukët, zakonet, traditat, edhe me muziken e pastër, shqipe, folklorin tonë, si uj që bërën nga gurra, e ku del ma pastër uj se nga gurra. Të ndëruar miqë të radio televizionit për të guri, të ndëruar gjithë ju ndjekës të emisionit për të gjithë nga pak. Edhe njëherë kërkoj që emisionet tona të i për cjellëni se këse dhe tjenë emisione me vlera. Mos pritoni që emisionet tona atë i shpërndoni në rjetët sociale sepse shpresoj që për ju cjellim nga pak të radit atje ku do qeni. Për ndryshë një përshëndetje shumë e veçanë dhe këtu emisione ma shumë ja u dedikoj bashkëdhëtarëve tonë, të cilët me dërtet atë janë përëndim, janë të izoluar, janë largë dokës zakonë dhe traditave tona, kështu që i përshëndes gjithë gërbëqarë në ruzullin të kësurë, ku dhe që janë dhe i ausjelim një copës tradit, një copë Kosovë, një copë Istogë, një copë Muzhevinë, që në këngën e Selmo Kadrisë, e dini për shkam bëhet menë kë vendë, pra këtu është
Nga dora Selman Kadris, kush ovra? Se ovra Milis Kersta. Këtu në Muzhovin. Muzhovin i ka 200 metra për këti kolapë. Kështu që shpresoj që edhe i modhi, Suf Berisha, bashkë me Bujorin, me Zesirin dhe me Edin, do të nga këndojnë kongën e Selman Kadris, sepse janë në istukun heroik, kështu që do të këndojnë në shumë kongë tjera, po në ndër tjera, do të këndojnë edhe këngën që përja u kërkoj. Miqtë e mi, kudo që jeni shqiptar në krejt të ruzëve në toksor, ju përshëndes dhe miru pofshin në emisionin tjetër të radhës.